Në sallë, që kur ish në sallë, më ke marrë ma një ditë për mas e ke marrë në stacion. Pse e marrë në stacion? Një ditë mas, pse ke nejtë me tonë? Për çka nejtë me tonë, Bedri? Edhe pse një ditë mas e marrë në stacion? Pastër shfrytëzim i detyrës dhe ajo është. Pastër shfrytëzim i detyrës. Edhe detyrës penale. Kjo është edhe atë penale. 10 vjet burg është me ligj. Që se ka lyp mbrojtje. Dakord jam me ty. Edhe të nesër i ke marrë në polici e ki me ligj me marrë, dakord jam me ty. Po pse e përcjell edhe dy ditë tjera nëpër qytet ai të bo filma? Pse i shkeshe për mas me kerr civil? Për çka i shkeshe për mas? E ka detyrë polici Kosovës me bo këtë punë? Apo e ka detyrë me 11 një? Ti e bo kallëzimin penal, kena rujt, bëj e bë thënë ec. Ec. Ja, ja, ec në 72. A dini? E jo, kështu, shkojnë sani kështu, e Bedri. E shkru gazeta, shka dhe, ma kari musha shkru gazeta. O dajo, o dajo, ty ta kishin lëshu që qatë letrën që ta pru advokati para një një muje e ki, alo, çka ta kam bo denoncimin këto. Po, e kam. E, me qatë letrë, me qatë letrë. Në, një tre tjera, katër, që mi kam bo dhe akuza. Po. Ata e kanë bo, Allah, se nuk nena. Unë e kom majtë burgin për ta, një para mi kam bo pa lidhje atë. Me ata po. S'kam sen, kom kry burgin me të, Allah. Me sen po, s'kam me të për shalun. Po që ke burrë ushit të ble, jo ata. Ata s'kan hinë këtë punë, Allah. Edhe pse kam... Tani, tani, a më në pranu Ilirin? Valdet Guri, Destan Halimi, Irfan Bonjaku, Nexhat Guri. Këta nuk kam përzin që të punë Aleksin. Ku majtë burgin për ta? Sa s'kam me të, kanë hinë paranoja, kanë bo të akuza, kur që kërkuna. Më rresh. Tamam. Këta nuk kam përzin që të punë. Kurse që ky Bedria ka dolën në pazar me Dritan Idrizin, ka hangër parët, e ka njek njerin 3 ditë për mas, në, në ka në sallë me to, një ditë për mas e ka marrë ka qumë tani policia ati. Të net me to të që ati. Nuk e ka ligji kështu, e Bedri. Ki me dalë më gjyku, ki me ngrej zhak për leshë e qafës, se në qëpë se ty, Bedri, që e gazet që ka shënua, për ty pramë që se nuk shënën edhe sot këtu se në, atë e për të akuzejnë edhe atë gazet, e ti thamë nuk i kopë se në drejt. O dhe që ki i li, i li... Ilirin e njefti, po thot a mos e pranua. Jo, po thoj ka mirë, po thoj ka çki. Ti duhet një video të mirë me e bo, dhe jo? Angon, edhe me advokat me e kallzu krejt punën edhe me dalë në televizor, po, po nuk po mirë, nuk po normal. E veta, ka drejt avokat, mas pari jam po që e thirr avokatin. Po. Ka për pola, është ka drejt, një njeri me bo krim, policia e përcjell për më, tri ditë. Edhe mos me thonë çaj të bonti. A ka drejt, thonë nuk ka drejt. Jo, më me pa aktgjykim, pa aktgjykim zyrtar të gjykat nuk ka drejt shani. E, dhe të shtek në Kosova çfarë padrejtësie të bën shani shani Petrovec. Kjo është turp i madh jo, se Pa fajshëm. Një unë këtu këtu. Kom vjell, kom plaçkit, kom plagu, kom therr, kom kom ba shamas, kom ba. A më te mu Bedri s'mund është më më mshitën. Se unë kem djalin jo të Bedri. Ti ki djalin tanë. Tani, më të lu diçka... Djalin tanë si të ti, se mu s'ë në mshet ti. Se unë nuk jem spermë e jutja. Ti mund është më konë në spermë e jam ja, unë e jutja e ju. Djalin jo Bedri... Në Kosova që është të buhe, pa drejtësi. Unë nuk e së më konë. O e djalë, se ti s'më leja dec mu. Qa më të pranu, vëlla? Më të pranu më mshoa, Ti Ilir. Jo, Ilir është djali mi, e njeh shani, mos tani, se është e një edhe bek pa bloki, këtu është djali mi, të garantoj vëlla që. Aha. Jo, jo, ço jo, shani. Ta në dalim fund. Ndëgjo. Po, të kom pa. Një njeri përshëndetje vëlla. Përshëndetje gjithë, të kom pa, përshëndetje. Je mush, të kuptoj plotësisht. Mo. Ik pi live-it. Ngo Ilirin ik. Ik. Kinxhi noni, kinxhi buti thirr dy nona. Mo. Mo. Ik. Nuk merr, po ta them kështu, sikur vëlla shqiptar. Nuk merr policia jonë, kurgjë, ka Eulex, ka KFOR. Mos fol në live. Ik. Pa keq kuptim. Mos fol. Mos fol. Mos i bë dy fjalë. Pak që ma të si si shqiptar, edhe ty në dyve punë. Ta i thuni punës ti motor 2-300 vetë midis qytetit. O vëlla, vetë të mirë. Dy fjalë. Ka ka dal. Jo, jo. Ka dal sot të nënë djali kopi sa të lartë. Çka i thu ti, cili djalë pi juve kishte qëndru në rrati, në rrati, me qenë probleme, plus motor 300 vetë midis qytetit, më të bo filma, më gjinë policia me të në sallë, edhe më të lanë ty edhe 3 ditë më të bo filma në qytet, ti pa kona ty. O vëlla, veç në dy fjalë po ti them 2000. E prishë publiku që me bo filma. Edhe polici me marrë mas një ditë njerin, bashkë. Me marrën, që era gati të vitu. Shani, 2000, vitin 2004, ja kanë qitë Po. sopin, ja kanë qitë sopin dikun të Prugovci një golf 4, e, golf 4. Ja kanë qitë sopin. Veç të gjë mirë, një kojshijës tanë që e kanë ndodhë. Edhe sonala i kemë. E kanë qitë dikun në Krysh të Obiliqit sonal. Patrulla tjetër, e kanë zonë ara në Kryshevc, që rrugë Fushë Kosovë Obiliq me shku. Në për Kryshevc që ufse e një teren. Edhe Po, i më ka ik arava i kerre kalon kerren, jenë ardhe kanë marrë njerin pa biri hak e kanë mojt 3 muaj ditë burg. Pa biri hak. Pa kon ai hiç. Tu i thonë, sikur unë për shembull për Do, gjë. Unë ja kom lënë Unë kuz, shpe. unë ja kom lënë kuz, se ku ai ka zë sanë. Unë nuk e kom thirrë rretën gango kur, as gangsteras nuk e thirrë. A mu kush kilës më ka lënë desë. Ai që e qunë vetëm polic, ajo është të mbrojtë atë në, në sallë. Dakor, të mbrojtë. Po nuk jam dakord që ti e merr një ditë për masë në stacion. Që e merr me bu pazarin. Nuk jam dakord që ti ka vepra unë ta bin zyre, e ai vjen me i myt thot, po të unë kam me shku me hau një shuplak. Një myt tani ka ardhur Bedri. Se ti ke thonë ta bin stacion, ta lidhi kim kam kena me çu burg jap një shuplak. Pa ju Bedri se ma pora shpirtin po, a shuplak më më mu kush jo. Shpirtin me dhon po, a unë aty. Ash, a shuplak me hau në njesën, nuk jam djallë që rrinë zhagit, në Bedri. Nuk jam Valla, djallë që atina, atina polici duhet me ja marrë dhe jo me njëherë bexhin, uniformën edhe me ndjek Komplet, të Atë- komplet. Tina e kam lëshu avokatin e këtë e kam lëshu. Çdo zyre që ekziston në drejtësisë, këtina e kena lëshu për masën. E na lëshu për masën këtina, se ky ka kujdesin që mund mund të bëj filma. Pa jo, jo. Ky ka shfrytëzue Na- burgi me atë shku Bedri kena me shku zyrtare. bashkë. Edhe te burgi me shku Bedri, kena me shku bashkë. Bashkë kena me shku, edhe kima ma lau dhumën. Kima lau vecejn, kima bo bukën, kima qi qojnë, se për ndryshe ka më të kallë shapullat të të rrej për ditë. Kaq! Aty ku ki veni ki më shku, Bedri. Aty ku ki veni ki më shku. Që s'mirën këta me ty, atëherë flas me kanun të lekë duagjin të e ti. Flas me ditën edhe natën. Ti në zallë ashtu që orë. S'ka të lashe e punë. Aty mu s'në mshet. Ti s'në ham pole për trup tem, o Bedri. Jo, le ta sheh edhe Klan Kosova çfarë padrejtësie e korrupsion po bëhet Le dalin ta marrin pyetje Bedri. Le dalin me ta marrin pyetje. Le të thonë çka është kjo video? Dakor, lipin mbrojtje final. Kur dale kjo, atëherë Përshëndetje Astrit. Ndoshta do të mirën vesh, por ndryshe do të kallzoj që ka lypur mbrojtje, u kon të mbrojt. Dakor. Po pse edhe e morën nesrit në polici? Për çat nesrit. Për çat nesrit e morën. Për çka i shku edhe dy të tjera për mas. Njëri të bë filma, plus një shok i tij na shojti Kosovart, me disferizoj. Se mos të shokon ti Bedri të mbrojt se Ropja Në një- shqipsha. policia, unë që ati burri ja kësha hangër zemrën, ja kësha hangër, midis qytetit ja kësha nxjerr zemrën, midis qytetit. Se qaj burr, një bombic me ja pas gjuhë që aty një me kerre, atë e këshi thy kam të ikë. Pa të kanë ditë ty që të kanë përmas. Se të kanë O, dhënë ato pare. jo, ato e pas kanë Të kanë pat, pare, ato e Po, pas unë jam kanë pjellë në siguru unë punën. Unë jam pjellë në unë jam i meqëm. Unë jam Allah, zgani dhe jam i meqëm. Ja të kam. Edhe jam azgan edhe jam i meqëm. Edhe kom lu sha meqëm. Kom lu me koli, kom këcy një lë. Kom këqyrë. Ku me dalën tash me këcy një lë tjetër, ju drejt. Se nuk luj me të për drejt. E dini, po kom lu me koli, vetë në lë. Edhe tash, kur kom këcy një pak ma poshtë, kom dalë kuadër, kom Ama pa kjo ty- është turp, kjo Okej, është okej. çështje që pas ka bëj polici është turp i madh edhe shfrytëzim i se Se këtë Shqipënia mund me thonë shka dush, këtë Shqipënia din që Aleksi o pill. Këtë Shqiptaria din që o pill ma është. Po more ja kam pranu, ja kam pranu shok të vet, ja kam pranu Ta krejt. që mos të vështirë 50 policë aty. Po, ja kam pranu. Po, s'ka ndru policia, jam shumë dakord. Se më njohin mu policia, e të kanë rrugën ty ditën e parë. Po ditën e dytë pse të morën polici? Ditën e tretë, katrën, pse të përcjellshin për mas? Ti bashkë ti ma ta tashin për të mbrojshin krimin. Për çka? Mbrojnë polici Kosovës krimin? Polici Kosovës 5 ditë e lënë një njeri me bo filma tjetrit, e i shka për mas me civil, me këqyrën, qa po bon? E këne hanë me ta e mbrojnë, a ban këtë punë, se ban. E dini, keni kujtojmë të që ju lanë, ju, keni kujtojmë të që arrënë, edhe se arrënë, unë e mlejfin me Alex, nuk e qesë kur njetë, edhe mas 20 vjetë me zonë atë njeri vroj, edhe mas 20 vjetë me zonë, mas 30 janë zërë kërklaun. Edhe fëmijën e tina kur të rritet me ja zonë edhe atina nxjerr gërkon. Se ju keni hini me mua, mos më dilni. Keni hini.